Ondiali, Ondiali ler. This is the car in the world. Sot është 1 maj. Kemi ardhur për paragalimin e 1 majit. Këtu në Republikën Koreano-Veriore, të oligarkisë rosiane të kanabistanit europian. Ja pra sot fillojmë me leksionin e parë të mësimit të koreanishtës, sepse çdo ditë do të mësojmë nga një leksion. Në mënyrë që në datën 18 qershor, të gjithë shqiptarët të dinë gjuhën e duhur, koreanishtën, sepse tashmë Shqipëria dhe Korea janë dy vendet e vetme në botë që nuk bëjnë zgjedhje pa opozitën. Ja pra fillojmë të festojmë 1 maj. Ishte plot filmimi, ja? Atëherë, sot jemi për herë të parë, në ditën e parë të Republikës Koreano-Veriore, oligarkike sorosiane, të kanabistanit evropian. Sot pra, është dita e parë, leksioni i parë, që sot e kësaj dite do të shkuam në Facebook, në Shqip dhe Koreanqe. Sa herë të bëjmë status, e marrim me Google Translation, e fusim në Koreanqe, derisa ta mësojmë gjuhën e duhur. Gjuhën e Republikës së Kanabistanit, gjuhën e Koreas së Veriut, sepse Korea e Veriut dhe Shqipëria janë të vetmet vende në botë që bëjnë zgjedhje pa opozitë.